Ministri i brendshëm dhe drejtori e AKI-s shkarkohen për vetë faktin e përgjegjësisë cilën e kanë institucionale. Kjo është pjesa e parë, por po e ritheksoj edhe një herë. Ajo mjegla e cila u kriju ndaj gjithë institucionet të Kosovës edhe njëjtën e shtetit të Kosovës. Edhe ajo ret cilat nuk është dashur ti ketë ky shtet i ri, si shtet perëndimor, si shtet ligjor, demokratik, si respekton standardet humane, thjesht nuk do të qëndroj duar kryq të i bartë gjithë përgjegjësit para përgjegjësisë tyre, deri në punë.